Haide, le vizni. Spet. Dil Francesca. A jeni gati? Ok. Atëherë mirëmbrëma, zonja dhe zotri, ju flas nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Ne sot, në prag të ditës së të dashuruarve, kemi vendosur t'ju ofrojmë një mini teatr të tragjedisë famshme të Shakespeare-it apo të kryeveprës së dashurisë Romeo dhe Julieta. E gjitha në variantin Big Brother Albania VIP 3. Para prakisht ju falenderoj për çdo mbështetje dhe gjithashtu ju kërkoj ndjesë për ndonjë gabim të vogël profesional. Por, siç thotë dhe vet William Shakespeare, punët e bëra me dashuri nuk janë asnjëherë të këqija. Edhe unë me plot dëshirë ju uroj natën e mirë. Shpejt. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Ce-o bet? Ha? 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 Si jeni mirë, se mirë që jeni martuar. Mă duc să cam par de cu. Po, să cam par de cu tu. Ha, ha, ha. Ce așa mă uite, ce așa, ce-a kek shtu? Hai, mă veç të kryhet. Zemă, hai să-ți vien rada dhe ty, ce-a kek shtu? Nusja grop, po, kushuririn e ka yu. But why, Francis Matthews, why? No. Kena alë me kërku dorën e vajzës. Ti burë. Unë Julietën e kam shumë të shenjtë, kështu që dasmën do ta bëj unë. Një do ta bëj në Paris dhe njërë në Fier. Le. Mëre, që ti tregon lekët ti, mëre? Normal është vllaja saj pili vezës aty ulur. Voli kjo kokashta drejt. Pushor! Jemi arë për diçka tjetër këto burë. Do shertje, apo do me ka prajnë. Shkeni, bre, shkeni, se sa të vi ku ti apaldarës, ja o tregoj unë që me. Mos qaj zemër, ai do të vi. Ai do të vi. Ai e i sigur. Të lutë mos qaj. Jam shumë i sigur. Ai. Jo. Më shif, të lutë më shif. Kur do vi? Ai është duke ardhur. Më beso. Më beso, ai është duke ardhur. Erdi. E shë? Ai është. Edhe mua, Romeo. O, Romeo, pse je ti, Romeo? Sepse të dua. Edhe unë të dua. Ma lodhe syrin, duke të pritur. Ma lodhe zërin, duke të thirur. Ma lodhe buzën, duke ditur, që nëse të puth, helmoj dhe ty.
Ju lumt, ju lumt, ju lumt, e kishit qarë. Një Duart Rokitje për realizuesit e veprës, Julian Dedën, Egla Cena dhe Inisa Adolin. Dhe naturisht për protagonistët dhe gjithë aktorët, ju lumt, ju lumt, ju lumt. Naturisht besoj se Shakespeare-i do rrotulloj në varë nëse do të dëgjonte dialogjet e Montagëve dhe Capuletëve me kuti pandore e ku di unë çfarë. Por ishte shumë e arrirë në detaje i lumë, do me thënë çdo gjë ishte shumë shumë e bukur. Romeo fshiu pak se e bërë pak me buskuq dhe... Aria të shifja dhe të ndjeja gjithë të raurat e zemës e Edil. Bravo. Dhe Aria të shikoja kështë ishte këpë. Ishte e po. E, a ishte... Apo aktroni më vërë. Mua më pëlqen se pas diskutimeve gjatë këti muaj të partë qëndrimit në shtëpi që edhe pse disa prej jush janë artista afirmuar me një karrierë të jashtëzakonshme tjera me radhë, thonin që vetëm zieshit, ja pra, mund të na jepi dhe shëmbuj fantastik, frymëzues për ata që po na shohin. Por, vaj madh kështu e ka, emocionet e mira nuk zgjasin shumë, kështu që do të doja që Heidi dhe Lisi të takoheshin me pjesën tjetër të shtëpis, i presë të dy në studio. Jo, jo, jo. Kështu? Ndrojnë. Kështu? Kështu, Julieta, kështu. Pse vetëm Romeo të të ketë shansin të shofi ty e shumë. Urime dhe së mërë. Takoni me të dy, sepse nuk dihet nëse o të kthehet. Mos arroni gjithashtu të meni biletat e kthimit, Lisi edhe Heidi. Lisi e ke biletën.